vetëm sepse protestojnë kundër vjedhjes. Ju jeni një mazhorancë hajdutësh dhe frikacakësh, sepse i vidhni çdo ditë, se i vidhni paratë e buxhetit të shtetit, se i vidhni të ardhmen, se i vidhni territorin, se i vidhni shëndetësinë, se i vidhni arsimin, i vidhni çdo shpresë për të jetuar me dinjitet dhe më pas i dhunoni, se jeni frikacakë për të hyrë në sallën e Kuvendit të Shqipërisë. I dhunoni se keni frikë nga veza. Nuk është kualifikuar deri më sot veza si armë që mund të cenojë sigurinë dhe jetën tuaj. Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, neni 2 thotë: “Sovraniteti i Republikës së Shqipërisë i përket popullit”, i përket popullit shqiptar sovraniteti, atij populli që sot ka ardhur ta kërkojë sovranitetin e vet, që ka 53 ditë që kërkon sovranitetin e vet, sepse ju nuk i përfaqësoni, sepse juve ju ka ardhur fundi duke i vjedhur, duke i masakruar, duke marrë vendime të njëanshme. Dhe ju i quajtët terroristë ata njerëz që janë qytetarët më të mirë dhe më të përgjegjshëm të këtij vendi, ku të vetmit terroristë jeni ju! Jeni terroristë! Terroristë që i keni marrë Shqipërisë çdo të mirë publike. Jeni terroristë mjedisorë, se i jeni futur mjedisit me fadroma; jeni terroristë të trashëgimisë kulturore, jeni terroristë të shëndetit, jeni terroristë të arsimit. Ju keni shkatërruar çdo sektor të këtij vendi, duke e kthyer të fundit në çdo raport europian dhe mburreni edhe me ato që jeni më keq se në kohën e qeverisë Berisha. Mburreni edhe për indeksin e performancës në mjedis, ku jeni të 46-tët, ndërkohë që në vitin 2010 ishim të 23-tët në botë. Vjen ministri dhe u thotë protestuesve budallenj. Nuk e meriton një vezë ky? Patjetër që e meriton një vezë ky, se ky i thotë protestuesve budallenj, protestuesit që e paguajnë me taksat e veta që ky të shëtisë me makinë dhe të mbrohet nga protestuesit dhe të shesë Shqipërinë. Ti i thua terroristë, s'e meriton një vezë ti? E meriton patjetër, një dhe më shumë, sepse e keni bërë veten që protestuesit t'ju godasin, se ne jemi çdo ditë aty dhe na mirëpresin, bëjnë foto, thonë na përfaqësoni, kurse ju, ju jeni ata që trembeni, ju jeni ata... Na shikoni, na shikoni, na ndiqni, ju trembeni, ju zhdukeni. Në fakt, ju nuk duhet të zhdukeni dhe të hyni si minjtë këtu, por duhet të zhdukeni nga jeta.